Sot do të flasim për personat e verbër dhe personat me shikema më me pamje të dëmtuar, duke ditë se këto ditë shënon dhe ditët e alfabetit Braille. Mirë po, para se cilin bisedën me Gjithë Sylën që është nga shoqata e personave të verbër, ne do të shohim pak për mënyrën e punës që bëjmë personat e verbër. Në fakt, Qendra Burimore për Mësim dhe Këshillim Gjeladin Deda në Pej është institucioni vetëm në Kosovë për shkollimin e personave të verbër dhe gjithashtu me shikim të dëmtuar. Ekipi ynë ishte në këtë shkollë dhe ka regjistruar momente të ndryshme nga një ditë mësimi që bëhet atje. Ndërsa personazhet do transmetojnë duke thënë se edhe njerëzit e verbër mund të japin kontributin e tyre në shoqëri sa gjithë se cili tjetër prej nesh. Ndjekim reportazhin për të vazhduar më pas edhe bisedën në studio. Alfabeti i Brajtit u dedikohet personave të verbër dhe atyre me shikim të dëmtuar. Ky alfabet është krijuar nga pedagogu francez Louise Braille. Alfabeti i Brajtit u përdor për herë të parë në vitin 1829, kurse libri i parë me këtë alfabet është botuar në vitin 1837. Alfabeti i Brajtit është modifikuar dhe përshtatur sipas veçorive të gjuhëve të ndryshme në botë dhe gjithashtu është i pranuar në të gjithë botën. Për formimin e shkronjave, Braille përdori sistemin 6 pikësh. Ky sistem shkrim-leximi lehtëson shumë të verbërit për të mësuar dhe për të komunikuar. Ndërsa alfabeti Shqip në gjuhën e pikave në Shqipëri u përpunua në vitin 1963, nga Dila Vers Gjani dhe Lirije Kamberi. Mendimin e alfabetit të Brajtit mësojnë edhe nxënësit në Qendrën Burimore për Mësim dhe Këshillim Gjeladin Deda në Pej. Shumë bukur, qërën dhe të arruaj. Kujt ja në rujnë në një qërën? Dalën dyshe. Ku shkojnë dalën dyshe? Ku shkojnë dalën dyshe, tani? Javën ndërkomtare, në këtë rast duhet me theksu. Tret edhe për ndërgjësimin e shoqërisë dhe njerëzve që janë në pozicione për me ndryshu raporte ose mi dhoni një shtytje, një zgjidhje çështjeve, kërkesave për shembull të komunitetit të verbërve, sepse po jo vetëm kjo kategori. Në Kosovë sidomos shumë shtresa ka nevojë për nxitje, për shtytje zhvillimeve dhe ndrimit gjendjes. Profesor Gani Gashi, 26 vite të jetës së tij ka kaluar në këtë shkollë. 10 vite si nxënës e që 16 vite është i angazhuar si mësimdhënës dhe në njësitin e shtypjes së teksteve, në shkrimin e Brajtit dhe shkronjave të zmadhuara. Për tash po mendoj ndoshta janë disa faktorë, disa rrethana që nuk i mundsojnë gjitha ato që edhe ata nuk s'do të kishin guru, po na presin pak më shumë sepse shoqëria në Evropë dhe kudo që po na vjen ndonjëherë me u taku ka es në për sferat ndryshme, të lloj-llojshme. Arsimi dhe punësimi vazhdojnë të jenë ndër sfidat më të mëdha të njerëzve të verbër dhe me shikim të dëmtuar në Kosovë. Infrastruktura së pari. Po kuptimi infrastruktura është temë shumë e gjatë. Edhe infrastruktura rrugore, edhe infrastruktura ligjore, edhe infrastruktura tjera, për shembull, në kontekste të arsimimit dhe të zgjidhjeve çështjeve tjera të pavarësimit të personave, sa në këtë rast nuk jam shumë i thirrur ose kompetent për këtë, po ndërsa nga nevojat edhe nga përditshmëria jonë, siç po e vreni edhe ju, syri juaj i personave që vinë për shembull rrallë ose kështu, e vrenë që ka nevojë për dorën e shoqërisë edhe e personave kompetent ose pushtetit, sepse në qovë se nëjherë shteti ka qenë i joni, tash është i joni. Do më thënë, duhet bëjë për njerëzit tonë? Ma shumë. Për shembull, imaginoni të jetë shkolla vetme, qendra vetme në Kosovë e kësaj natyre, edhe me pas nevojë akoma për kërkesa, do duhet mos kishte nevojë fare me ngritë zërin ose me kërku. Po çfarë çdo gjë që do të duhej, për shembull, të jetë në shërbim ose në shfrytëzim, do duhet të ishte këto.
Po ndalen për infrastruktura rrugore. Shkopi i parë, sa ndihmon në këtë infrastrukturë rrugore që kemi? Prandaj thash kjo thret për krahje ose mbështetjen më shumë. Sa po dalim nga dera për shembull dhe Shkodës, atë ku do tjetër takojmë pengesa më njëherë. Nuk është gjithçka e zezë në këtë rast. Por për shembull për njëri kritik makina tretuar ose ky shtegu i zebrave, siç po i themi tani, pa semafor, pa sinjalizues. Qendra burimore për mësim dhe këshillim Gjeladin Deda në Pej është institucioni i vetëm në Kosovë për shkollimin e të verbërve dhe me shikim të dëmtuar. Unë filloj me shtu? Me shkollim në domata. Bravo. Edhe folje çka po shtu. E. R. Vazhdo, ti vetëm vazhdo. R. L. Qashtu. Ashtu. Po, shumë dhe për ekip. A. Qashtu. Unë jam Albesio në Hajdina. Po nga cili dalë ti e zanë? Nga Gjura Kovce. E shkruar të shka? Po. Dhe të në lecash? Po. Hajde. Qerdan. Do ta ruaj. Qëllimi kryesor i drejtuesve dhe i mësimdhënësve të qendrës burimore Gjeladin Deda në Pej është aftësimi për jetë i këtyre nxënësve. Këto ishin detyrat që zhvillove në tabel, librat, ku i ke librat? A mund të shohë? Do të na ndihmon edhe mësuesja Zoj. Po. Cilat janë librat e tua, Zemra? Tregoj. Kjo është libra matematikës. Po. Si që po vrehet është e zmadhuar, varsish sa niti ka nevoj me lezue, edhe në liber i zhvillon dhe tyrat, pas ta i zhvillojmë si që ka të dhe në tabi. Mandej kjo është një monitor, ku mund t'i përdojmë edhe librat e shkollave të rregullta, edhe në monitor i zmadhon niti sa ka nevoj. Dhe nga të regu si zmadhohen shkronje dhe si zvoglohen, a mundesh? Do më thënë kështu zvoglohen shkronje dhe në anën e kundër zmadhohen. Mësuesja Zoja Nikë që i falenderon prindërit e nxënësve të saj për bashkëpunimin, durimin dhe mirë kuptimin që kanë. Është një bashkëpunim shumë i ndërsjellë, shumë i mirë. Zakonisht ne me prind takohem me çdo fundjavë, kur edhe fëmijët shkojnë vikendeve në shtëpi. Prindërit nuk janë tan javën në nxënës, kështu që gjatë vikendeve bëjmë udhëzime që bëjmë vikendeve sa do kudot të punojnë pak me fmi, edhe është me vlerë mu përmenë se edhe prindërit tash një aspekt janë mësu me metodat tona, e dinë për afërsisht edhe mësimin shkrim braj edhe në ndihmojnë edhe ata. Timi fillon në ora 8, përfundon në ora 2, dhe në ora 12 kemi orë të regullë të mësimore, kurse prej orës 12 dhe në ora 2 në bazë dite ku përfundon orari për ndrimin e parë. Sa në zënës keti në klasë? Në këtë vit kemi është klasë kombinuar, është klasa e dytë, kur ne organizojmë bashkëpunim me nxënës tjerë, me prindër, vinë edhe nxënës nga shkollat e rregullta, edhe punojmë orë individuale me ta, sidomos në mësimin e shkrimit në braj. Mandej pushojnë pak, edhe në bas dite fillojnë prap ushtrimet me edukatorin që detyrat që japin arsimtarët para dite, ju ndihmojnë që ti zhvillojnë, ti përfundojnë, mandej kanë edhe aktivitete të lira, është grupi shahit, lexojnë, si që përshirë edhe shkolla është e pajisne me kabinete, me mjetë mësimore, më varësisht se cili arsimtar e ka detyrën e vetë kur i në nxënësit aty ku kanë ma nevoj, pastaj në mbrëmje darka, edhe detyrën e kanë mazdite edhe motat medicinale në konvikt që jonë që i krynë detyrat e vetat. Kjo është një kënd ku ka material të mjaftushëm për zhvillimin e disa landve. Këtu është zhvillimi matematikës për klasën e parë.
Fëmijët, po, i mësojnë numrat. Numrat janë të shkruar edhe në shkrimin barë dhe ze, edhe këtu në braj. Edhe fëmijëve të klasës së parë ju mundson që me anë të këtyre shkopeve të mësojnë kuptimin e numrave prej nishit drej në 10, edhe këta vetë mandej i vendosin që këtu në 0 nuk është asnjë, mandej 1, 2, 3 e tjere tjere, mandej me anë këtë shkopeve bëjmë edhe mbledhjen dhe zbritjen. Ta marim nitin, mundet edhe nitin po, ma mirë me konkretizu. Hajde një të konshpirt, do qka janë këto? Këto janë nishe. Shumë bukur, nishe. Mandej 10 nishe formohet një? 10. Mandej ka materiale dhe për zhvillimin e lëndës nga gjeometria, mandej shkasi ditore, një ndër këto është për shembull kur fëmijët kanë nevojë për lidhjen e zgjidhjen e listë të kopuzëve, xhaketave, tjerë, edhe kjo ashtu. Ndërsa kjo për shkasi ditore për arsye se është shumë e nevojshme për fëmijët këtu, kjo është lëndë në vjetë dhe qëndë. A është qëllimi më i madh pas se të fëmijët të mësojnë shkatësit për jetë? Po, para se gjithash. Para se gjithash, po, kjo është shumë më rëndësi për arsye se fëmija duhet të jetë i pavarur, për posë mësimi të rregullt normal, edhe orientimin hapësirë. Sa është mirë kuptimi që dëtëmarve? Shoqëria shumë i përkrahta njerëz, sidomos peja këtu po, dhe gjithandej po dhe në Prishtinë, që na vjen më shpesh. Edhe gjithandej shoqëria tani është më humane, është më e afërt për të përkrahur, për të ndihmuar, sepse prej këtu kemi dhe studenta dhe vetë kam qenë, asnjë paragjykim, asnjë trajtim tjetër i segreguar në shoqëri nuk na ndodh. Po nganjëherë dalim nëpër qytet me shkopa të bardhë. Për të ecur, edhe shkojmë deri lart në qytet, pastaj kthehemi në shkollë e vazhdojmë kështu. Bashkë me mësuesit e juaj apo jo? Po, bashkë me mësuesit, me shoqërinë, me të gjithë. Unë jam Maniola Krasniqi. Maniola, ti nga cili vend je? Nga Breznja, fshati Breznja, komuna Dragash. Dhe sigurisht je këtu në këtë qendër ndihmore, por para ke një punë, çfarë do të punosh? Unë do t'ja udhëroj një punim për televizionin tuaj. Për neve ke vendosur vizatosh diçka? Po. Atëherë, të presim çfarë po vizaton për ne. Sigurisht do të jetë diçka shumë e bukur. Po. Atë. Sa bukur. Kjo është dhurat për ju. Radio Ministë Nishë. Pra, do me thënë, kjo punimi bukur është dhurat ka Maniola dhe qendra burimore dhe nga din deta këtu në te. Base për shumë të dhurat. Sikur lëndën e muzikës, të gjithë nxënësit e qendrës burimore Gjeladin Deda në Pej e pëlqejnë. Jam tash me Albën edhe Blerinën, me këto dy vajza, do të flasim. Filloj me ty Alba. Përshëndetje, unë jam Alba Hoxhaj, jam nga Peja, jam në klasën e 12, drejtimi informatik. Unë jam Blerina Buliqje, jam prej fshatit Qubrel, komunës Skënderajit, jam klasën e 9, kam shokë dhe shoqe. Ti dhe këtu apo këthesh? Jo, unë qëndrojnë këndë vetë. Është qëndrimi konviktor ku e bëjmë gjumin. Është mirë? Mirë. Dëshira e me ma e madhe është që, për shambull, përgjësi krejt njerëzve, nëse shohin një fëmi me aftësit kufizuara, mos ta qortojnë, se mund të bëhen edhe ata si kur ata. Jo, për shambull, mos me lanë, se ka shumë fëmi që janë me aftësit kufizuara në përshkollat rregullta që nuk silen mirë shoqëria me të, vetëm sepse ka aftësit kufizuara apo ka syze, e tallen gjatë gjithë kohës. Me gjithë sfidat e mëdha, këta fëmi janë plot jetë e dashuri dhe besojnë shumë që shoqëria dhe institucionet shtetërore do t'i përkrajnë edhe më fort në realizimin e nevojave të tyre.